Punimet për fazën e parë për zgjerimin e autostradës Tiranë-Durrës janë drejt fundit dhe segmenti nga mbikalimi i Kaza Italias deri te mbikalimi i Rinasit do të jetë i hapur plotësisht për qarkullim deri në dhjetor. Punimet në këtë segment rrugor kanë hyrë në fazën më intensive të tyre, po punohet për rikuperimin e shtresave ekzistuese, për kthimin e tyre në gjendje normale, për t'u bashkuar pjesës tjetër që tashmë është e zgjeruar, korsive të reja të cilat janë zgjeruar. 2 korsi për çdo sens lëvizje është gjë e përfunduar. Paralelisht së shpejti do të nisin punimet edhe për zgjerimin e një segmenti tjetër të autostradës. Sigurisht që do të kemi edhe punime në segmentet e tjera. Në këtë segment që po diskutojmë është përfunduar procedura për vazhdimin edhe me një kontratë, për të avancuar me një kontratë tjetër, të cilët pritet të fillojnë sa më shpejt. Është vazhdimi i këtij segmenti deri tek City Park, vazhdimi i kësaj dhe lidhja me nyjen e Kasharit. Po kështu pritet shumë shpejt ndërhyrja për shtresat asfaltike të segmentit të mbetur nga Vora deri tek ura e Dajlanit, e cila do të ketë një përmirësim të shpejtë të tyre për të mos pritur deri në përfundimin total të zgjerimit që ka filluar. Puna për një tjetër vepër të rëndësishme rrugore, bypassin e Tiranës, që do të lidh Kasharin me Mulletin, duke shfryrë trafikun në hyrje-dalje të kryeqytetit, pritet të nisë në ditët në vijim. Aktualisht është lidhur kontrata për fazën e parë të këtij projekti, që do të përfshijë ndërtimin e rrugës nga Kashari deri në nyjën e Vaqarrit. Procedurat të tjera të shpallura është bypassi i Tiranës, i cili sapo ka filluar angazhimi i mjeteve dhe njerëzve në terren për 2 lotet e para të tij, të cilët procedurat janë mbyllur para pak ditësh. Si zgjidhje për trafikun, veçanërisht gjatë sezonit veror, edhe në Sarandë do të ndërtohet një bypass që do të fillojë në fshatin Qafgjasht deri në hyrje të qytetit. Për këtë projekt aktualisht është shpallur kompania fituese që do të kryejë punimet për fazën e parë.